Do që ndërën flasin pikërisht për këtë debat të parë me disë dy kandidatëve për presidentin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Donald Trump dhe Joe Biden, debat i cili në fakt ABC News Morave ka transmetuar drejt për drejt. Do të shohim në fakt se si ka ndikuar ky debat në vlerësimet në mediat amerikane. Ne do të kemi një lidhje me Skype nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gazetarin shqiptar që jeton dhe punon atje, zotin Samir Sulaj. Zotin Sulaj, të përshëndes, faleminderit që jeni me Tirana Live në ABC News. Një debat i parë që zgjati gjatë midis dy kandidatëve. Si u lexua nga mediat amerikane dhe pas këtij debati si ka ndikuar më sakt ky debat në vlerësimet për secilin prej kandidatëve? Po, u pa qartë që kishim të bënim me një fitore të dukshme të zotit Trump, patëm një kandidat presidentin aktual, zotin Biden, që është konsideruar si më i dobti në historinë e debateve presidenciale në televizionet amerikane, që kurse ka nisur në vitin 1960. Dhe ajo që u vure është që me njëherë pas mbylljes e debatit, një farë paniku në mesin e demokratëve, dhe kjo u reflektua edhe në reagimet e tyre të me njëhershme, patëm zëvëndës presidentin aktual dhe atë që është numri 2 i Shtetit Bashkuar të Amerikës, zonjën Kamala Harris, që pati një shfaqje të menjëhershme në disa televizione njëra pas tjetërës, menjëherë pas debatit për të përforcuar pak a shumë atë që në fakt që ka la shumë boshllëk zoti Biden, për të theksuar që shiko se në qofë se zoti Biden ka këto vështirësi, vështirësit e moshës, vështirësit se si belbëzonte, ndonjëherë fjalët e tij nuk kuptoheshin, nuk arrinte ti përfundonte fjali që niste, duke e bërë një figurë shumë të keqe përpara shikuesve, duke thënë, duhet thënë që mendohet që më shumë se 70% e votuesve amerikanë, amerikanëve po e ndiqnin këtë debat, çka janë shifra e rekord, dhe po pristin se si do të reagonte. Në fakt ky ishte një test për Biden, ishte mundësia vetme që kishte për të treguar që çfarëdo që thuhej ndaj tij, që ky kandidat nuk është i aftë, madje në basë nuk është i aftë për të përmbushur mandatin e parë që ka aktualisht, por nuk është i aftë për të pasur një mandat tjetër për të udhëhequr vendin më të fuqishëm të botës. Pra edhe zonja Harris po mundohej që ta mbushte pak a shumë këtë boshllëk, nuk e di sa e ka arritur, pritshmëritë ishin të mëdha, por ato nuk përmbushën, ishte zhgënjyese. Ishte zhgënjyese, megjithatë, ka ndikuar kjo në vlerësimet për Biden? Dua të them në sondazhet e bëra sa i përket shteteve ku Biden ndoshta ka qenë më stabil me rezultate më të larta, ka ndikuar ky debat në ndryshimin e këtyre rezultateve? Po gjithë çështja është tek ato shtete që ndryshe quhen si shtete të lëkundura. Mbasë është shumë shpejt. Lajmi i mirë për Bidenin është që është 5 muaj, jemi 5 muaj nga zgjedhjet. Ka kohë për të rekuperuar. Ka kohë për të rekuperuar, por ka gjithashtu kohë për të rënë edhe më poshtë. Duhet kujtuar se 4 muaj më parë, thuajse 4 muaj më parë në fjalimin mbi gjendjen e vendit që mbajtim në Kongresin Amerikan, kishim një Biden paksa më ndryshe, më të fuqishëm, si të themi, më shprehës, më të fortë, dhe i shprehte idetë e tij më qartë, kurse mbrëm ajo që pam ishte këtë gjë tjetër. Kemi 5 muaj kohë, mund të rregullojnë gjërat. Më optimistët në krahun e demokratëve shprehen se nuk mund ta braktisim atë person vetëm për një performancë, por nuk dihet. Për sa i përket sondazheve, duhet thënë që në shkallë kombëtare, Trump në sondazhin më të mirë për Biden është 4% për para. Pra, Donald Trump, udhëheq. Nuk e di, është shumë shpejt base për të bërë ato sondazhe që përmendet ju për shtete që kanë mbështetjen e Biden. Sigurisht, demokratët që janë të vendosur për ta votuar atë, do ta votojnë, por janë të shqetësuar sepse edhe demokratët më optimist, edhe ata që janë më besnik të partijës, disa që kanë pasur kontakte me ta janë të zhgënjur dhe të trembur dhe thuajse janë të dorëzuar para fakti që Trump i ka fituar zgjedhjet që tani. Duhet të thonë që duke qëndruar gjithmonë te sondazhet, një fitore e dukshme e republikanëve pritet në zgjedhjet e mesit të mandatit para 2 vjetësh, për të kontrolluar dy dhomat e Kongresit Amerikan nga republikanët, por kjo nuk u arrit. Kështu që base e sondazhet nuk do të tregojnë të vërtetën, duhet pritur deri në zgjedhje.
E kuptoj. Ndërkohë, disa prej pikave ku fokusuan brenda debatit sa i përket edhe politikës së jashtme është çështja në Ukrainë, çështja në lindjen e mesme, po ashtu raporti dhe marrëdhëniet me Kinën. Ku ndahen Biden dhe Trump dhe po ashtu ku janë pikat e përbashkëta në politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Shiko, Biden dhe Trump në çështjen e Ukrainës, duke nisur që në këtë pikë, Trump vazhdon të ngulmoj në idejnë që ka shprehur prej kohësh që nëse da ai do të kishte qenë president, lufta në Ukrainë fikë së pari nuk do të kishte nisur kurrë. Edhe i mëshoj kësa ideje edhe mbrëm në debat. Ai gjithashtu thot, nuk e shpjegon se si do të arrijë këtë gjë, por thot që në ditën e parë të presidencës së tij do të flasë edhe me Putin, edhe me Zelenskin dhe do ta zgjidhë çështjen. Do të zgjidhë luftën, do të ketë një arpushim, do të ketë një paqe. Nuk e shpjegon se si do të arrihet kjo gjë. Trump gjithashtu akuzon Bidenin për shkaktarin e kësaj lufte dhe e akuzon atë si president të dobët që nuk arrin të tregoj forcën e vërtetë dhe kjo bën që bota Putin ta marrë si të gjithë Amerikën si një shtet të dobët dhe të mos ta marrë seriozisht. Nga ana tjetër Biden insiston tek gjithë ideja e administratës së tij për një mbështetje për Ukrainën deri në fitore, deri në fitoren kundër Putin. Duhet theksuar se për sa i përket luftës së Izraelit në Gaz, u pa që të dy presidentët paçka se ka pritshmëri se si do të reagojnë dhe si mund të zgjidhet kjo luftë. Ishin pak a shumë të një mendje që lufta duhet vazhdoj dhe duhet shuar deri në fund. Nuk u përmend fare as pak fakti që kemi pak a shumë 40,000 të vdekur, mes tyre shumë civil pafajshëm, fëmi dhe gra, që nuk kanë lidhje me asnjë akt terrorist dhe me asnjë veprim të paligjshëm, por që po vdesin ditë natë, kështu që duken të bashkuar në këtë pikë. Sa i përket Kinës, është Trump që insiston që me administratën e tij, por edhe nëse fiton një mandat tjetër, do ta detyroj Kinën që të paguajë ato tarifa që ta detyrojë që pak a shumë të nështrohet Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Amerika të përfitoj ekonomikisht. Dhe jo si thot ai për presidentin Biden që është treguar i dobët krahasoj Kinës. Po, sa i përket emigracionit, zoti Sula, një ndër pikat shumë të rëndësishme të platformave të dy kandidatëve për president, apo jo, si lexohen ato se çfarë të dy ofrojnë sa i përket menaxhimit të emigracionit në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Po, kjo është nga çështjet më kryesore të politikës së brendshme. Trump insiston që gjatë presidencës Biden, kufit jugor thuajse në hapur, duke i lënë shtek të lirë trafikantëve, kriminalëve, mbas edhe terroristëve që vinë nga shtete të ndryshme, që nuk ka bërë asgjë, që nuk ka pa marrë masat e duhura ashtu siç ka bërë ai, emigracioni sipas tij po shkakton shumë probleme Amerikës, ishte një pikë që nga ballafaqimi i fakteve më vonë dilte që ishte pavërtet që ai pretendon se emigrantët që vinë në Shtetet Bashkuara të Amerikës po përfitojnë gjithashtu edhe nga shërbimet sociale, nga shërbimet ajo që quhet social security këtu në Shtetet Bashkuara, sigurime shëndetësore, sigurime shoqërore që duke lënë shumë amerikanë që të mos i marrin këto benefite, por t'i marrin emigrantët, çka rezulton e pavërtetë. Biden nga ana e tij pretendon që me të kufit kanë qenë më të sigurt, ka marrë administrata e tij ka marrë masa që ti kontrolloj dhe nuk ka probleme të tilla me sa i përket sigurisë shoqërore. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Trump është cilësuar si president i ekonomisë dhe Biden president i demokracisë. Sipas jush, kush fiton, demokracia apo ekonomia, duke qenë se flasim për dy elementë që janë shumë të fuqishëm për një shtet si Amerika? Shiko, pa çka se gjithçka mund të ketë ardhur si pasojë e luftrave, e krizës së kaluar nga Covidi, inflacioni në Shtetet Bashkuara të Amerikës duhet të thonë që është rritur, njerëzit po shpenzojnë shumë më shumë, qoftë edhe për sportën ushqimore, ka pak rëndësi të mëdha në këtë pjesë, tek e fundit çdo njeri shqetësohet për xhepin e tij, shqetësohet për ushqimet që do sjell
për fëmijët e tij, për familjen e tyre. Kështu që kjo mund të jetë një pikë kyçe në atë se për çfarë do të zgjidhen të votojnë votuesit amerikanë. E kuptoj. Mirë, zoti Sula, unë të falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit.